i Hamasit nda Izraelit do të frimzoj kërcenimin më të matë terrorist kundër shtetëve të bashkura që nga formimi shtetit islamik, gati një dekad më parta drejtori FBI të Christopher Ray në një seansë dëgjimore në Kongres të Martën. Zoti Rej tha se që nga filimi konfliktit mes Izraelit dhe Palestines në Gaza në filim të të torit, organizata të shumë të të huajat terroriste kanë bërthirje për sulme kundër Amerikanve dhe përendimit duke rritur në djeshëm kërcenimin nga ekstremistët të dhunëshëm Amerika, të Amerikanve. Veprimet e Hamasit dhe ladve të ti do të shërbenë si një frimzim të cilin ne nuk e kemi parë që kur Isis nisi të ashtu i të rënë kalifat disa vite më parë, tha drejtori e vjajtë. Vëretje e të bën gjatë një seance dëgjimore para Komisionit të Senatit për sigurin komptare dhe qështje qeveritare, që u morë kryesisht me e kërcenimet dhe e shtetetve të bashkohet Amerikës. Qeveria Amerikane ka parë një rritit të kërcenimeve kunder hebrejnve, muslimanve dhe arabo-amerikanve që nga shpërtimi luftimeve në Gaza, kanë thënë zyrtarët numri sulmeve ndaj bazave ushtarake Amerikani është vëndit nga grupet e mbështetura nga Irani është rritur këtë muaj, tha Zoti Urej. Sulmet kibernetike kundër shteteve të bashkuar dhe Irani dhe aktorve jo shteteror ka të njartë të përkesohen nëse konflikti zirohet, thaj. Misioni Irani të në kombet të bashkuar nuk të përgjigjme njëherë një kërkese për komend gjatë sa ansës sekretari sigurisë komptare, tha se urejtja ndaj studentve hebrejnë në shtetë dhe bashkuar pas fillimit të konfliktit Izraelito-Palestinez në Gaza pashtritur. Shtëpia e bardh u shprej e alarmuar këtë javë lidhur me raportet për incidente anti-izraelite në universitetet amerikane, pasi tensionet kanë shtyrë zyrtartë të universitetetve të shtojnë masat e sigurisë. Në një takim për sigurin kibernetike të organizuar nga shtëpia e bardh të martën, krye prokurori shtetëve të bëshkurat Amerikës, ta sa i kishtë uzuar departamentin e drejtsis që të ndihmon të hetuasit izraelit për rastet e financimeve për Hamasin përfshirë dhe kriptovalutat.